Këta janë dorë. O tre meç, o big Dule, man. dule, dule, bravo, bravo. O O Blerim kozak, Ramosaj, jam o mjeshtri Po, jo po, po, po. kozak. Tani se, tani se mi brer tre vlla. Se, se, se. Ne jam mjeshtri kozak. Shi si u litë gjuj unë. Bashkë. Her dy, her dy, her dy. Double, A double. ka kush në Her dy doreza? ora, se jemi secili për O big vete. man. O vllai im Tash që i pari e s'kujtë bëni me ca. fulli vlla. Do t'i qiet motra. Po do na i pari O Belaxhi. Meci, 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 meci. Po, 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 kemi re vlla. Po, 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 dy, her dy, her dy, her dy, her dy, her dy, her dy. Her dy, her dy, her dy, her Secili dy. për vete. Her dy, her dy. Super vape, o çuna Her pini dy, her vape, dy. el box. Por her dy. o. El box. O Na sniper ndihmoni çiko, mos dikush dali me fundi vete, vlla. S'ka sekond. Blerim Se, se, se. Ramosaj, Tre me njëri apo. karteri O, i Belaxhi. Zvicrës. Blerim Ramosaj, një nga më karterat në Zvicër. Është biliardera i bablok. Nuk di se sa tavolina Texas i kanë në Zvicër. Kur do me Texas. O çuna, ngjoni këtu, jeni 2600 veta. Kush është në Zvicër që do me los Texas? Vetëm te Blerim Ramosaj, mreti i tavolinave të pokerit në Zvicër. Blerim Ramosaj. Kam los te ai, kam mbledh gjithë lekët e tavolinës, më ka ardhi çun dy të mjesit, mi ka marrë lekët dy herë me dy derra. Ai dy derra, ai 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 kundërshtari dy asa. Kujtun se më bën me hile, po s'ishte hile. Ishte rastësi. Blerim Ramosaj, se ka, duket ndonjëherë sikur të kanë bë me hile kur t'i marrin lekët, që i ke mbledh tën natën e t'i marrin me i dorë. Po Blerim Ramosaj më ka respektu në Zvicër, edhe është çun me bole dhe është mega luksi i tanë venit në Zvicër. E njohin krejt Blerim Ramosaj. Kështu që kush ka respekt për mu, ma boni follow bishën, se është dhe aktor filmash, Blerimi. Është mega luks Blerimi, është çun karter o vllai. E kam shumë shok Blerim Ramosaj. E kam vllajin tim në Zvicër e kena vllajin Blerim Ramosaj, mega luksi i Baselit. Kush rrin Basel e njeh. O Keshmani, ulu pak. O Kesh, ulu vaj. O Belaxhi, o t- ulu o kozak se të lidhi unë nuk je tu O lujt me Kesh, ulu edhe të merre. lidhi unë, o ulu, ulu që tu në gjuj ka me tu, ulu, o kozak, o big man, jo me mu, o kozak, Kemi kush do njëri t'jetë me mu, atje e raf, mos dali me fundi, 6000 kesh, veta, vllai. O kush do Klevis, t'jetë? për 24 orë, pa i bërë 24 orë, ka marrë 300k. Qa mendimin ke? Po i go, 300 ke, hade këtu, o Belaxhi, o Ti e gjigant, mashtrus o dërgon big man, o zero. dub, Po jo, kozak, je i gjënë, dyti Gënjen racist djali, me gënjen. marrë. Je i Kërkoj dyti familjes racist. 260k ka marrë. La byreku me gjithë. La idhi ujë. La 47 Krejt baba. bashkë. E di që unë maj pak e sak po po të bëj prapë. O ta La zemrën kokë me rrot garit. shtëpi ma kanë mbyll adresën, Shpejt ta po, është shpejt po, ky. Ruaj shpejt. këto. Një like a lule Ej, se Tre me snipe, njëri po snipe dali kozak, fundi unë po çuna, thash. snipe, snipe. Blerim Sep, Ramosaj, sep, o sep. karter i Zvicrës. E Blerim fillimi të vllai Ramosaj, fundo. një nga më karterat. O 500. Ma bë follow Blerimin, o Po 500. s'na lan të E kena vlla është është karter tavolinash. Qa ka O bele, piqoz o në Zvicër Belaxhi, o shkrytar. big man, o dub, o jos. E rëp shtëpie. Më ka edhe më ka respektu tek eh, tavolina vet atje në popull, në Zvicër. Ka tavolinë Faleminderit qia rëp, gjithëve. fort. Jo Mirë tavolinë është. dekenash. Erisi i drizve. La termusi, karin Kari pirë, lik kari. La Kozaki, la Alessio, Danimi, la ma, Indrika. te. O, o Klevis, Verina Moza. Belaxhi, Klevis, o big man, o dub, Klevis. o Krist, o Gjithë tre sa meç, o tjetër me vllai im. përpiqe, Ola, respekte. ola, dëgjon ore, ola. Ju zoti. Ha. Do marrësh eh, elastikun dhe do e bësh 10 herë këtu te koka. I kor ti unë thash me pompa, si ose si Jo, jo, gomar, qa ose si pompa, qen. do ik mos e Po bë kështu fare thash, të unë mi. vlla, e dëgjuam Po gjithë, jo, kesh, vlla, nuk thash pa ashtu kar, apo unë jo? kam vlla? dali pare, kanë gjetur të tjerët lekë, vlla, Po çfarë? kesh, a thash ashtu O që s'kam, fillim apo? po ti isha Rëp të unë, okej, motra o nuk e klo, tham ka kështu se dal ky ky i po gju parë. 50 euro, vlla. Si do bë ke pompa ty? Ky po gju 50 euro, ai 50 euro. Unë gjunj. Unë jam gjunj po dola i funit, o shok. A e di ajo? Ore ti për qa duash, unë unë gjunë qiun edhe në pisë dhe në byth, ku ke O vlla, menduar ti ti? do marrësh në gojë keshmani pra. Po ky, pa merri ati në gojë keshmani tho. Merja karin gojë O kesh, ç'pun të keni marrë me mbrëmë. Po keshmanin, merri o ati vlla. karin gojë Po keshmani me mbaj pra gjithë topën, dënimin. pasi të Se fut keshmani se se karin mban. gojë me gjithë Ik topën. dil jashtë, dil jashtë, ik nga lokali. Po ky, Ik kokroçka. nga lokali. Bravo, Dënimi, o Dil ko, jashtë o nga ko, lokali. Unë çao si be, ta unë me po të them, pompa. të A bëj shok pompa, manda. të bëj si qen, të bëj si maç, Jo, mirë, okej. te Ke më për O kokë, big qa man, o për kokë. Belaxhi. Fal, Po kështu të po, pa po, pompa jo, jo, një qun, minutë. o ko, Ej, o Kozak. Klevis. Të Si të qen, kërkoj. si dele, si Po, ujq. po, më fal, ke drejt. Në qoftë se bën këto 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 dënime, më fal. Po këtu Një të tha, maj. valla, Jo, jo, pompa. jo, qoftë se i bën këto, po fast Ue, e tre, vetëm pompa, nuk shkon ashtu. Po sa është vetëm pompa, valla. Okej. Ke për të bërë, Tani të zgjidhet, si ujë, si gomar, si... do bërë si ujk, ujku Vlorës, jepi. Mos thuaj ashtu, o vlla tani, mos e pleks muhabetin ashtu. Po, mirë vlla, më Po fal. lozim Vlora këtu, lere mu na bi... Okej, si ujk vlla. O buj. Tani e tjerë. Mos bëni meme, 10 O herë. çuna, mos a bëni ka meme. mundësi me ma rraf kozaku një lojë më burr. Me rob shtëpi i lojë më burr. Ta degjeneroj, ta degjeneroj O këtë. kesh, o kesh, Ta qetësi. bëj çik djali dënimin ore, djali. Ore, dëgjoje ujkun. Hajde, Po vazhdo. kesh, o, bëj çik dënimin. unë. Ujku Lungomares. Ah, filloj, ik. Më fal, Do më na fal. lësh bëjmë dënimin ore, o. Fal. Fal. Çdo një minutë do të kotë. Se lë djali.